Ju përshëndes të gjithëve, shikues të ABC News, unë jam Fabiola Hoxha, jemi së bashku në edicionin e mesditës, e nisim me operacionin e gjerë të realizuar nga policia dhe prokurorët e SPAK-ët, të cilët kanë vënë në pranë nga i shefin e operacionales Stoltion Bistri dhe prokurorin e Kuksit Gjevair Lita. Në total, SPAK ka lëshuar 14 urdhër arreste, 6 janë ekzekutuar, 3 janë shpallur në kërkim, ndërsa 5 të tjerë, pra 5 persona të tjerë, ndodhen jashtë Shqipërisë. Ata i akuzojnë për korrupsion, shpërdorim detyre dhe grup të strukturuar kriminal, por për të mësuar më tepër rreth aktivitetit të tyre kriminal, por edhe këtij operacioni të gjerë të policisë dhe SPAK, do të lidhemi në këto momente me kolegun Ermal Via. Ermal, të përshëndes, se çfarë detaje ke mundur të mësosh rreth këtij operacioni? Fabiola, bëhet fjalë për një operacion të madh të zhvilluar nga prokuria posaçme në bashkëpunim me policinë e shtetit, të zhvilluar në të paktën 3 qytete si Tiranë, Durrës edhe Kukës. Deri më tani policia ka bërë të mundur ekzekutimin e 6 urdhër arreste, duke arrestuar 6 persona, mes të cilëve edhe i shefin e drejtorisë së policisë operacionale Oltion Bistri, si dhe drejtuesin aktual të prokurisë së Kukësit Gjevair Lita. Gjithashtu është arrestuar edhe një biznesmen i njohur në fushën e ndërtimit, si që është edhe Pëllum Gjoka. Deri më tani në fakt duhet thënë se qoftë policia e shtetit, qoftë dhe prokuria posaçme nuk kanë nisur një informacion zyrtar sa i takon veprimeve konkrete të personave të përfshirë, por ne kemi mësuar në fakt se bëhet fjalë për disa vepra penale për të cilat prokuria ka lëshuar urdhër arresti, siç janë ato të shpërdorimit detyrës, të korrupsionit apo edhe një grup i strukturuar kriminal. Nga ajo që kemi mësuar në fakt nga zhvillimi i operacionit, janë bërë mundur gjetja e disa anëve zjarri apo dhe sendeve të tjera që i shërbenin këtij grupi për aktivitetin e palishëm. Përveç këtyre personave bëhet fjalë edhe për emra të tjerë të përfshirë apo dhe të arrestuar, siç janë dhe Asmer Bilali, një emër i njohur kjo për autoritetet, person i cili ka qenë, po themi, person i skeduar me veprimtari të theksuar kriminale kryesisht në qytetin e Shkodrës, gjithashtu edhe një efektiv policia, po më saktë ish efektiv policia i cili është pezulluar nga detyra në vitin 2022 pasi në zonën e Beratit është gjetur një kapanon i madh me kanabis, për cilin përgjegjës ka qenë një efektiv policie, pa atë po edhe gjithë struktura e policisë në atë kohë që është shkrir me urdhër të ish ministrit të kohës, pra ish ministrit të brendshëm të kohës, Zoti Blendi Çuçi. Për gjitha këto në fakt, policia, sikur e përmenda, nuk është se ka sjell, po themi, një njoftim zyrtar, qoftë edhe prokuroria e posaçme, pasi operacioni ka qenë në zhvillim e sipër, ndërsa deri më tani, sikundër përmendën, janë ekzekutuar 6 masa aresti, 3 persona rezultojnë se janë shpallur në kërkim, ndërsa 5 të tjerë janë larguar jashtë Shqipërisë. Ky ka qenë, po themi, edhe një bilanc i prokurorisë apo dhe i policisë së shtetit në lidhje me operacionin ku është arrestuar kreu i prokurorisë së Kuksit edhe i shefi i operacionales në policinë e shtetit Oltion Bistri, i cili është larguar nga kjo detyrë vetëm disa ditë më parë, ndërsa ditët e fundit, pra para sa i të arrestoi, ushtronte detyrën në prokurorinë përgjithë, në policinë përgjithshme të policisë së shtetit, në drejtorinë përgjithshme të policisë së shtetit. Ndërkohë, Ermal, ka patur edhe një reagim që në orët e para të mëngjesit të sotëm, të ditës së sotme nga ministri i Brendshëm Tauland Balla sa i përket këtij operacioni. Çfarë ka thënë konkretisht ai? Në fakt duhet thonë se ky është i vetmi reagim zyrtar i institucioneve në lidhje me këtë operacion, ku Zoti Balla në fakt ka përshëndetur punën e organeve ligjzbatuese, siç është prokuria e posaçme dhe policia e shtetit, duke i përgëzuar ata për këtë operacion, që sipas Ballës tashmë tregon se policia e shtetit dhe organet e tjera ligjzbatuese kanë kaluar në një tjetër nivel kjo sa i takon goditjen e krimit të organizuar, ku rezultojnë të përfshirë drejtues të lartë të policisë apo dhe drejtues të lartë të prokurorisë që ishte Bistri dhe Lita. Për këtë, Balla ka përshëndetur punën e policisë duke thënë se nuk do të ndalim më këtu, por ky ishte vetëm, po themi, fillimi sa i takon goditjes së këtij operacioni. Ky, sikundër e përmenda Fabiola, ka qenë i vetmi reagim zyrtar nga institucionet në lidhje me operacionin e ndodhur prej mbrëmjes së dieshme dhe orëve të para të ditës së sotme. Ndërkohë, Ermal, ka pasur edhe një tjetër zhvillim në SPAK sa i përket një tjetër operacioni, ku janë vënë nga disa shtetas shqiptar, të cilët përmes aktivitetit të call centerave kanë mashtruar shtetas italian. A mund të japësh më tepër detaje rreth këtij zhvillimi, këtij operacioni, sa persona janë arrestuar dhe sa është dëmi shkaktuar?
Edhe në këtë operacion Sibora, tip më falë Fabiola, duhet thënë se janë lëshuar 14 urdhër aresti, ku deri më tani janë ekzekutuar 9 prej tyre, ndërsa 5 të tjerë janë shpallur në kërkim. Hetimet kanë nisur me kërkesë të autoriteteve italiane, ku hetimi ka nisur prej tetorit të vitit të kaluar, pasi disa qytetarë, rreth 140 qytetarë italian, janë drejtuar prokurorisë në Itali, ku janë mashtruar nga përmes koncentrave, kryesisht koncentrat të cilat funksiononin në vendin tonë. Më pas, ka nisur hetime të bashkëpunimit dhe me autoritetet italiane, duke zbuluar edhe personat të cilët kishin ngritur këto koncentra dhe si pas hetimeve rezulton në fakt se në kohë kanë shkaktuar një dëm duke i mashtruar qytetarit italian për edhe 4.7 milion euro. Po për më tepër në fakt, juftoj të ndiqni prokurorin e prokurisë të posaçme Enet Nakuçi, i cili ka bashkëpunuar me autoritetet italiane dhe ishte pjesë edhe e këtij operacioni. Nga anë e prokurisë së posaçme dhe prokurisë së Pordenones Itali, u bë mundë nxjerrja e 14 masave të tjera sigurisë. Ky operacion, që ne e kemi quajtur Dream Earnings, është vijim i një operacioni të mëparshëm që është kryer në datën 25 tetor nga ana po e prokurisë së posaçme dhe së bashku me prokurinë e Pordenones, ku më përpara janë nxjerrë 3 masa sigurimi dhe në vijim të kësaj operacioni sot vijojmë me nxjerrjen e 14 masave të tjera të sigurisë. Nga ana e prokurisë posaçme janë administruar 140 gallëzime të personave të dëmtuar në Itali. Këto gallëzime rezulton që si shumë e të gjithë gallëzimeve, shuma e parave të personave të dëmtuar shkon deri në shumën e 4.700.000 euro. Hetimet për të mos kaluar në përsëritje se çfarë kemi thënë në atë kohë në atë konferencë. Duhet sqaroj që kanë filluar si pasojë e një denoncimi të bërë pranë policisë postare në Pordenone. Verifikimet kanë nxjerrë më pas skemën e mashtrimit që ishte mjaft komplekse, sipas së cilës viktimat kontaktoheshin nëpërmjet telefonit dhe bindeshin personat e dëmtuar që të investonin në shifra të vogla, të cilat në fillim i bëni personat të bindeshin që nuk do të investonin gjë, dhe më pas duke i stimuluar për të quar ato në një fitime shumë të mëdhaja dhe për t'i bërë këta persona që të besonin që do pasuroheshin. Disa viktima shikonin se si të refishoj investimi tyre në pak ditë dhe duke parë fitime të vërmjes platformare të falsifikuara dhe konfiguruara e nga së përta, grupi strukturale kriminal e bënde më të besueshëm dhe fitimin. Ndërkohë, Ermal, prokurorët italian dhe ata sigurisht kanë patur një deklaratë, çfarë kanë thënë? Në fakt, si pas hetuesve italian, grupi shqiptar ishte një grup mjaft i sofistikuar, ku nuk ishin prej mashtrimit vetëm kryesisht, po themi, shtetasit e moshuar italian, por edhe shtetas të tjerë, të, po themi, të natyrave të ndryshme, që binin prej e mashtrimit të kryesisht të shtetasve shqiptar që operonin në call centra. Për më tepër, në fakt, juftoj të ndiqni dhe deklaratën e prokurorës së Pordenones, e cila ka bashkëpunuar me autoritetet shqiptare për të realizuar këtë operacion. E l'enorme professionalità di tutti i soggetti coinvolti in questa mega truffa. Si tratta del procuratore, një dhënë tepër shqetësuese dhe rëndësishme që duhet theksuar është profesionaliteti ekstrem i shumë i lartë i personave të përfshirë në këtë skemë mashtrimi. Një profesionalizëm i tepër i lartë që konsistonte në aftësinë tepër e madhe për të mashtruar viktimat dhe për të shfrytzuar pikërisht dobësitë e tyre dhe për t'i kontrolluar ata në mënyrë që shfrytëzimi i tyre të bëjë sa më shumë. Nuk duhet të mendojmë sikur personat e mashtruar të kenë qenë të gjithë të moshuar apo persona që nuk kuptonin dot. Bëhet fjalë për subjekte të cilët mashtroheshin nëpërmjet një teknike tepër të rafinuar. Ermal, kemi ndjekur edhe se çfarë than edhe prokurori italian, nuk e di nëse ke diçka tjetër për të shtuar përpara se ta mbyllim lidhjen së bashku. Këto në fakt kanë qënë dy zhvillimet e ditës sot me sa i takon prokurisë të posaçme dhe të dy operacionet në fakt janë në zhvillime si për duhet thëmë, pasi ka edhe disa persona tjerë të shpallu në kërkim, si kunder janë qoftë në operacionin e call centrave, qoftë dhe në operacionin tjetër ku është arestuar i shefi operacionales apo dhe dretusi i prokurisë të Kuksit. Ermal, të falenderoj për informacione se e përket këtyre dy zhvillimeve që vinë nga SPAKU. Faleminderit.
Edi Rama nuk ndryshon qeverin, por partin. Në mbledhjen e Asamblesë Socialiste, ai hoqi Damian Gjiknurin dhe bëri Bledi Klosin sekretar të përgjithshëm. Bledi Çuçi do të drejtoj grupin parlamentar, ndërsa në Vjeshtë, Krye Socialiste njoftoi reform brenda partisë. Damian Gjiknuri nuk do t'jetë më numri 2 Partisë Socialiste. Edi Rama e shkarkoi si sekretar të përgjithshëm në sy të Asamblesë Kombëtare. Më mirë do bëhet. Në vend të Gjiknurit, Rama komandoi si sekretar të përgjithshëm të Partisë Socialiste Bledi Klosin deri në Vjeshtë kur do të thirret kongresi i partisë për një reformim të thellë, siç tha vetë kryetari i saj. Edi Rama nuk bëri ndryshime në qeveri, por caktoi në krye të grupit parlamentar Bledi Çuçin. Një ndërim kok më kok i karigeve me Taulan Ballën. Përgjithësi e madhe, thash. Rama nuk ndërroi as krerët politik të qarqeve, ndërsa kritikoi deputetët për pjesëmarrje të ulët në debatet parlamentare. Krye Socialisti ju kërkoi krye bashkiakve të punojnë ndershëm për të mos përfunduar në spak. Në mbledhje nuk foli askush, veç kryeministrit. Teksa largohej nga takimi, Rama nuk foli për median pas një asambleje, e cila si rallëherë u bë mbyllur tërësisht. Asambleja Kombëtare e Socialistëve e mbajtur këtë të mërkur u karakterizua nga heshtja dhe izolimi. Edhe pse në një lokal të njohur për festa, Edi Rama frenoi entuziazmin. Fitoria Rrogozhinës ishte një mesazh se humori elektoral nuk ka ndryshuar pavarësisht zhvillimeve që vijnë nga spaku. Por Rama ka vendosur t'i shokojë të gjithë, të parët të vetët. Largimi i Damian Gjiknurit ishte vullandarse me qeverisjen e deri vitit 2018, i mbijetuar i vetëm, a i vetë. E po vetë po i jep penelatat e fundit asaj që kundërshtarët t'ja quajnë rilindje. E që në fakt është modeli me cilën ai mund të gjithë që nga viti 2013. Me sa duket më në fund ka ardhur koha që ai dhe rilindja të mundin edhe Partinë Socialiste. Pra BC News, Esiona Konomi, Tiranë. Përmirësohet situata e zjarreve në vend, pjesa më e madhe e flakëve janë shuar. Aktualisht, ka vetëm një vatër aktive në masivin pyjor Plykrap së Gjorkos. Flakët u reaktivizuan pas izolimit një ditë më parë. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi thotë se po punohet për shuarjen e tyre. Në përmirësim, paraqitet edhe situata në fushën e mbetjeve në Vlorë. Gjendja sipas Peleshit po mbahet nën monitorim. Nga e shtuna janë ulur temperaturat në të gjithë territorin e Shqipërisë dhe sipas Meteoalb, moti ekstrem nuk do të kthehet më për këtë verë. Temperatura maksimale do të jetë 36 gradë, të paktën deri në fillim të muajit gusht, ndërkohë në disa zona të caktuara do të ketë edhe rreshje shiu. Vala e të nxehtit po larguhet nga Shqipëria. Vlerat e termometrit të mërkurën sipas meteorologëve zbritën në maksimumi 35 gradë Celsius, por lagështia e shtuar në ajër bën që të mos ndihet shumë freskimi i motit. Lagështia bën që ne ta ndjejmë ose të na duket si një ajër mbytës. Sot ka patur një rënje me 3-4 gradë në mëngjes, por më ndjeshme në mesditë, që do thotë nga 43, afërsisht 44 dje sot jemi deri në 35 gradë. Në vend rikthehen rreshjet e shiut, por si pas Lajda Porja nga shërbime Meteoalb, deri tani nuk ka sinjale për stuhi të ngjashme me ato që kanë përfshirë vende të Ballkanit apo Italinë. Kryesisht në zonat veriore, veriperëndimore, në Baramsur, Puk, Shkodër, Lezhë, këtu janë të izoluara rrebeshet, por janë rrebeshet të pakta dhe nuk kanë lidhje fare me rreshjet dhe rrebeshet që çfarë ka ndodhur në Itali, apo me stuhin që çfarë po ndodh atje. Ka rreshje të pakta qarqje të rrethinat të Tiranës dhe Elbasan, Librash, por janë me sasi shumë të pakta dhe të izoluara. Shqetësues do të jetë parametri i erës, që parashikohet të ndikojë në përhapjen e flakëve në zonat ku vatrat e zjarrit janë aktive. Dhe problematike pothuajse sot dhe deri ditën e premte, sidomos në qarqet e Vlorës dhe Shkodrës, por edhe në Fier, aty ku ka vatra zjarri dhe pikërisht plania e erës ku her pas herë do jetë edhe 50 apo 60 km në orë, nuk e favorizon shumë zonat e zjarrit sepse ndikon më njëherë në shpërndarjen apo përhapjen, zjerimin e hartës së zjarreve. Korriku mbyllet me temperatura më pranë normale së muajit dhe po kështu, sipas meteorologëve, do të nisë të kushte.
Kemi ardhur në fund, për më tepër juftoj të klikoni në webin tonë abcnews.al për informacionet më të detajuara për çdo zhvillim, gjithashtu mund të na ndiqni edhe në radio në frekuencat 105 FM. Ne do të shihemi sërish bashkë në Tirana Live në orën 13, ju qëndroni me ABC.